Ju ripërshëndesim të nderuar shikues, tashmë me kolegun Edvin Paruca jam në studio për t'ju përcjellë zhvillimet kryesore deri në këto momente. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Brukun në studio dhe ndër të tjerë në këtë edicion do të ndiqni. Të afërmit miqt dhe kolegët përcollën në banesën e fundit 39 vjeçaren Fildes Hafizi, jeta e së cilës u këput në mes nga dora kriminale e babait të fëmijëve të saj. Dhuna që ky i fundit ka ushtruar në vazhdimsi dëshmohet nga fjalët e së bijës, e cila e cilëson të atë një monster që nuk meriton të marrë frymë. Fadil Kasëmi, 53 vjeçari që i mori jetën i zhgruas, duhet të ishte ende në burg për dhunën e ushtruar 2 vite më parë ndaj saj, por kolegët e gjyqtares e dënuan atë me vetëm 3 vite, duke zbutur akuzat dhe me arsye timin se ishte i thyer në moshë familjar të papunë dhe se ishte penduar për krimin. Përveç kësaj, Fadil Kasëmi përfitoi edhe nga amnistia. Në çdo drejtori vendore do të ngrihet task force për të hetuar paratë e krimit dhe personat me precedent penal. Drejtori i përgjithshëm i policisë Aki Çako ju kërkoi vartësve angazhim maksimal për luftën ndaj palishmërisë dhe dhunës në familje. Besimtarët mysliman kremtuan sot Kurban Bajramin. Drejtuesit e komunitetit mysliman përcollën mesazhe paqeje dhe kërkuan vëmendje për të pamundurit. Nuk munguan thirrjet për respekt më të madh ndaj femrës shqiptare, apel që vjen një ditë pas vrasjes së gjyqtares në kryeqytet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kërkuar Rusisë të mbyllë konsullatën në San Francisco dhe të reduktoj stafin në ambasadën e saj në Washington. Ky është reagim ndaj shkurtimit të stafit diplomatik amerikan në Moskë si pasojë e sanksioneve të Shteteve të Bashkuara. Ishin këto disa për zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht. Fildes Hafizi u përcoll sot në banesën e fundit nga miqt të afërmit dhe kolegët, çdo njëri nga të cilët ka pengun e vet, për çfarë duhet të kishte bërë më shumë që ta ndihmonin 39 vjeçaren. Mikesha e ngushtë të saj, pohon se Fildesi u përbuz, u përçmua dhe u braktis nga institucionet, madje edhe nga kolegët e saj. Të gjitha vlerësojnë Fildes Hafizin si nën, grua, kolege dhe mike shumë të mirë, duke bërë me përgjegjësi për ngjarjen, shtetin dhe gjithë shoqërinë. Mes lotëve e dhimbjes, miq të afërm, dashamirës e kolegë të drejtësisë i dhanë lamtomirën e fundit magjistrates Fildes Hafizi, nënës së 2 fëmijëve që u pre jeta në mes nga plumbat e ish bashkëshortit. Fildesin, 39 vjeçare, e vajtuan në banesën ku jetonte me qira dhe me shumë sakrifica rriste 2 fëmijët e mitur. Të afërmit e gjyqtares së vrarë thanë se 39 vjeçaria ndihej e braktisur nga shteti dhe se të gjithë dështuan për t'i mbrojtur jetën. Çdo problem është ka qenë një vajzë ekstreme. Ekstreme në punë, ekstreme në humor, ekstreme në vrapim, nën ekstreme. Ka qenë njeriu që... Ju duhet qenë se jeni Mikesha e ngushtë, ju ka shprehur ndonjëherë shqetësim lidhur me kërcënimet që merrte dhunë. Dhe çdo sekondë, der më der, dhe nga askush nuk u prit, nuk u gjithë për buzë. A ishte ajo zhgënjur nga kolegët e saj që nuk i dhanë ndihmë, nuk i dhanë drejtësi? Nga shteti, nga kolegët, nga të gjithë miqtë. Ishte braktisur totalisht. Kur është takimi i fundit që keni patur me të? Bani mund bisedën e fundit? Kemi shkutur tani në verë. Biseda e fundit që bëhet me të? Muajin qershor, që kur largova nga Shqipëria. Sidomos në pjesën e problemeve familjare, kemi qenë çdo sekondë shumë net, shumë marë, shumë ditë. Gjithkohë bashkë. Si mendoni, ka dështuar shteti për të mbrojtur njeriu në saj? Vetëm shteti, edhe ne tash. Edhe ne këtë muajin e fundit, të gjithë e braktisë. Një gjë e çuditshme shumë. Patjetër që shteti ka i farë përgjegjësiet, po megjithëse e ka bërë me paramendim se më përpara ka përgatit armën, ka fut plumin në vend ku është krim me fërmasa të rënda shumë. Nga ana tjetër, prokuroria vion hetimet për të hedhur dritë mbi motivet e krimit të rënd në zonën e Xhamllikut, ku Fadil Kasemi ekzekutoi brenda në makinë zhgruan. Burimet pranë grupit hetimor thanë se ai refuzon të jap shpjegime për krimin, ndërsa pritet të dalë të dielën për mas sigurie në gjykatën e krimeve të rënda. Tregtari Fadil Kasemi akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare dhe rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm. Vajza e gjyqtares së vrarë ka zbuluar nëpërmjet një shkrimi në Facebook jetën e vështirë që kishte familja për shkak të dhunës së babait vrasës.
Ajo e quan të atin një monster që s'meriton të marrë frymë, ndërsa shkruan se të ëmën do ta kujtojë si heroin që sakrifikoi edhe jetën për të mbrojtur fëmijët prej tij. Një ditë pas vrasjes tragjike të gjykatës së Shkodrës 39 vjeçare Sfildes Hafizi, vajza e saj ka shprehur në Facebook dhimbjen e madhe për vdekjen e nënës. Me fjalë prekse, bija e gjyqtares shkruan për humbjen më të madhe të jetës së saj. Mami im është heroina ime, perëndesha ime. Ajo është njeriu më i mrekullueshëm i kësaj bote dhe kur në të s'do të ketë njerëz si ajo. Ajo sakrifikoi çdo gjë për ne, duke përfshirë edhe jetën që të na largonte prej tij. Duke përshkruar situatën e dhunës që ka përjetuar në familje, vajza flet me epitete negative për baban e saj. Pavarësisht çdo gjëje ajo na fliste mirë për të, pavarësisht çdo kafshërie që kemi jetuar në atë shtëpi. Vetëm ne e dim se si rinte me frikë kur iknim çdo fundjavë te jashtë quajturi baba, që ka qenë dhe do të jetë gjithmonë një monster që nuk meriton të marrë frymë. Në fund të statusit të saj vajza shkruan: "Kur të kujtoj mamin tim, nuk do të çaj, por do të jem krenare për personin, heroinën që më riti. Besoj se tani ajo është një ëngjëll që na ruan sepse e tillë ishte edhe në të gjallë. Dhe ne do të dalim ta bëjmë krenare dhe do të bëhemi të denjtë të quhemi fëmijët e saj, sepse ajo është forca jon, edhe pse nuk është më mes nesh. Faleminderit të gjithëve që na u gjendët pranë", shkruan vajza e Fildes Hafizit. Vrasja e gjyqtares Fildes Hafizi mund të cilësohet me plot goje një akt i paralajmëruar. 2 vite më parë, gruaja i shpëtoi armës së bashkëshortit fal djalit të saj të vogël, që i tmerruar i përgjëroi të atit të mos e vriste. Një nga dëshmitarët e ngjarjes kujton skenën e tmerrit ku në mes të plazhit, në mes të ditës, në sy të 10 pushuesve, i njëjti agresor kërcënoi me vdekje gruan e tij. Dëgjoja kisma të një gruani që thoshte mos të lutem mos, dhe një burr që u lërinte si çmendur. Dhe kur që dëgjoj zërin dhe një fëmijë mashkull që të lutem në ta vrisni mamin, të lutem babi, ai që godet zonjën dhe e tëra bie në rër. Ishte një ngjarje, unë do ta mbaj mend shumë gjatë, që shante ai që u lërinte, që fliste, një fëmijë që i lutej babait në të vriste nënën, që u lërinte ka armë. Pastaj ajo që bie në shes, do me thënë një skenë që vetëm 2 bashkëshortë mund të ishte. Ka ndërhyrë një zotëri, mbaj mend që e ka shtyr, një plazhist, por pastaj ne jemi larguar dhe e mendon nuk doni më të kthenim kokën. Kemi marrë plaskat dhe kemi ardhur për Tiranë, ishte pamundur qëndrimi më. Fadil Kasëmi, 53 vjeçari që i mori jetën një shgruas, duhet ishte ende në burg për dhunën e ushtruar 2 vjet më parë ndaj saj, por kolegët e gjyqtares e dënuan atë me vetëm 3 vite, duke zbutur akuzat dhe me arsyetimin se është i thyer në moshë, ka familjar të papunë dhe është penduar për krimin. Nuk mjaftoi kjo, por pak muaj më parë ai përfitoi edhe nga amnistia. Vrasja e gjyqtares shkodrane një ditë më parë mund të ishte shmangur nëse gjykata e Kavajës do të ishte treguar korrekte në zbatimin e ligjit për masat e dhëna ndaj bashkëshortit të saj në prill të vitit kaluar. Dokumenti i siguruar nga news24 zbardh pikërisht 3 pikat e errta të vendimit të kësaj gjykate më 28 prill të vitit kaluar, të cilat favorizuan Fadil Kasëmin, duke e dënuar vetëm me 3 vite burg. Trupi gjykues i përbër nga Luan Lusha, kryesues, Eda Kaja gjyqtare dhe Markelian Koço gjyqtar, në shqyrtimin e ngjarjes së vitit 2015, kur Fadil Kasëmi tentoi ta vriste ish bashkëshorten gjyqtare në një restorant në Golem, e klasifikuan atë jo si tentativ vrasje, por thjesht mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe dhunë në familje. Si shihet edhe nga vendimi, ish bashkëshorti i gjyqtares u dënua për armbajtje pa leje në banesë që dënohet nga 1 deri në 5 vjet burg, dhe jo për armbajtje pa leje në makinë apo ambiente publike që dënohet nga 7 deri në 15 vjet burg. Po pavarësisht se në lojë ishte jeta e koleges së tyre Hafizi, gjyqtarët e Kavajës, të prekur nga pendesa e të pandehurit Fadil Kasëmi dhe duke arsyetuar se është i thyer në moshë dhe me familjar të papunë, e dënuan me 3 vjet heqelirie, kur në fakt 53 vjeçari rezulton të jetë një tregtar i fuqishëm në tregun Çam në Tiranë, por nuk ka mjaftuar vetëm ky vendim i gjykatës së Kavajës për lehtësimin e dënimit të burrit vrasës. Me një urdhër lirimi të lëshuar më 14 janar të 2017-s, Fadil Kasëmi fiton lirin për t'u armatosur sërish dhe për të kryer aktin makabër, duke vrarë nënën e fëmijëve të tij. Nëna e 2 fëmijëve, gjyqtarja Fildes Hafizi, nën frikën për jetën e saj rreth një vit më parë, i shkroi një letër ambasadorit amerikan Donald Lu, në emër të grave viktima të dhunës në familje.
Hafizi qartazi dënonte sistemin e drejtësisë shqiptare, ku vetë bënte pjesë e që siç shkruante vetë e kishte riviktimizuar. Fildes Hafizi, magjistratja 39 vjeçare, e cila u qelluar për vdekje nga ish burri, u la në mëshirë të fatit nga institucionet shtetërore. Nëna e 2 fëmijëve kërkoi mbrojtje nga shteti pasi ndiej e rrezikuar për jetën, por kërkesat e saj ranë në vesh të shurdhët. News24 dhe Balkanoeb disponojnë një letër që gjykatësia e Shkodrës i drejtoi ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Lu, duke kërkuar ndihmën e tij. Mes të tjerash, nëna e 2 fëmijëve e informonte ambasadorin se ndihej e braktisur nga shteti përballë kërcënimeve me jetë që i bënte ish burri. Jam Fildes Hafizi dhe jam nënë e 2 fëmijëve, po ju shkruaj për të ndarë me ju një shqetësim që nuk lidhet vetëm me mua, por me shumë femra shqiptare, viktima të dhunës në familje dhe më pas viktima të sistemit të drejtësisë. Vitin e kaluar unë kam kaluar një proces divorci pothuaj tragjik. Gjatë këtij procesi ish bashkëshorti im u përpoq të më mbante të martuar jashtë vullnetit tim, duke më kërcënuar me armë. Theksoj se kam qenë me urdhër mbrojtje deri në përfundim të procesit të divorcit. Pas zgjidhjes së martesës në korrik të 2015-s, ai tentoi të më eliminonte fizikisht, por prokuroria akuzoi vetëm për dhunë në familje dhe armbajtje pa leje. Shqetësimi im i vërtet filloi kur unë e kuptova që edhe pse jam pjesë e sistemit të drejtësisë, akoma edhe sot që po ju shkruaj, nuk është bërë asnjë seancë gjyqësore që të jepet drejtësi. Gjykatësia i shpreh shqetësim ambasadorit Donald Lu se ish bashkëshorti i saj mund ta vrasë, pasi nuk po ndëshkohet nga sistemi i drejtësisë, pjesë të cilit ishte edhe ajo vetë. Është pikërisht sistemi ku unë kam ndëruar gjithmonë të bëj pjesë, i cili më riviktimizon çdo ditë. Fakti që asgjë nuk ka ndryshuar nga data 19 korrik 2015 më bën të mendoj që jeta ime dhe e fëmijëve të mi nuk është as pak e sigurt. Ky fakt nuk më lë të vazhdoj e qet misionin tim si nënë e si gjyqtare. Çdo ditë jetoj me frikën se ai do të dalë sepse mund t'i shuhet masa e sigurimit dhe mund të realizoj qëllimin e tij, të përfundoj veprimin që nisi sepse sistemi i drejtësisë po i jep një leksion. Bëj çfarë të duar se nuk ka ndëshkim. Çdo ditë i lutem Zotit që të më lër jetën, që t'i bëj fëmijët e mi qytetar të Zotit të denj. Zoti ambasador, nuk do të dëshiroja kurrë që t'ju humbas kohën tuaj të çmuar, nëse nuk do të ndjehem e pasigurt për jetën time dhe e pambrojtur nga shteti im. Përmes një statusi në Facebook, ish deputetja Mimoza Hafizi, kushërir me gjyqtaren Fildes Hafizi, e përshkruan atë si një vajzë trime që e donte jetën dhe admironte profesionin. Edhe pse me keqardhje, shkruan se është larg dhe nuk mund t'i jap lamtumirën. Hafizi shprehet se brenda nga e saj është se vdekja e gjyqtares nuk u shmang dot as pas klithmave për ndihmë. Jam shumë larg e s'mund të shkoj t'i hedh një grusht dhe lamtumire, me dhimbjen për vitet e pajetuara, me brengën e një vdekjeje që nuk e shmangëm dot, me jehonën e klithmave të saj për ndihmë, me revoltën ndaj sistemit që kemi ngritur, shkruan Mimoza Hafizi në profilin e saj. Në vend që sot të protestonin të gjitha bashkë për vrasjen e një 39 vjeçareje të dhunuar prej vitesh, shumë gra zgjedhin të heshtin. Për ironi, po për fat të mirë janë burrat që kërkojnë ashpërsim të ligjit për të parandaluar krime të tilla. Në një ditë që gratë duhet të protestonin për dhunën ndaj tyre, jo vetëm që nuk e bëjnë, por hezitojnë të dënojnë aktin publikisht, duke ju fshehur kameras. Mos më pyet për këtë se s'unë sqare. Ku vetin gjyqtare era prej dhunës? Si mund të jepet fund dhunës në familje? Kur dje era prej një gjyqtare? Kam nxitim. Zonjë, si mendoni që mund të jepet fund dhunës në familje? Ata qytetarë që ndalin hapin kur i pyesin për ngjarjen e rënë ndodhur një ditë më parë, bëjnë fajtor shtetin dhe kërkojnë ligje më të forta. Shqiptarët kanë mentalitet akoma me zakonet e dikushme të kaluara, nuk janë shkëputur akoma për tyre dhe prandaj ndodh dhe kjo. Unë mendoj se edhe legjislacioni duhet ndryshojnë, duhet të ketë një ligj më të fortë, bëhet mundur parandalimin e këtyre ngjarjeve. Për mendimin tim është policia që duhet kishte punuar më mirë për ta parandaluar këtë ngjarje. Si doli ky me amnisti kushenzori, aq më tepër me pistolet në dorë. Thotë Edi Rama, zgjidhja vettingu të shkojë gjithse kushi përpara përgjegjësisë. Derisa e dhunonte gjithë kohën, përse ta mbante një burr të tillë? Ta marrin e ta ndukin zvarr.
Le unë kam baruar të mija, di ka meq me ko, ka mequr burri, ka mequr dhunën. E kjo është... Fajtorë është shteti, ligje më të fortë, se demokracia është ligjë. Demokracia është zbatosh rregullat që të ecim përpara, se ndryshe... Ligji, fuqi, zbatoj ligjin. Pa ligj, nuk ka më vetëm ligji. Ligji, edukimi. Edukimi njerëzve, i të gjithëve. Mendja është liruar nga të mirat dhe ka vajtur drejt të këqijave. Duhet edukim, krahas të tjerave. Teksa marrim opinione qytetarësh për ngjarjen e rëndë, rastësisht takojmë dhe një nga mësueset e 2 fëmijëve të gjyqtares së ndjer. E tronditur nga ajo që ka dëgjuar, ngushëllimi i parë shkon për 2 ish nxënësit e saj, teksa na rrëpen se si e ka njohur Fildes Hafizin. Unë i dua shumë se i kam pasur nxënësit e mi. Ngushëllime, është e tmerrshme, është ngjitse. E pa imagjinueshme, nuk ka fjalë. Një zonjë nderuar, shëmbullore, nën shëmbullore. Nuk e di si profesioniste, se nuk mund të them, po ka qenë një nën shëmbullore dhe fëmijët e saj janë shëmbullor. Ai fëmijëve ka ardhur ndonjëherë, është interesuar për fëmijët në shkollë? Nuk e njoh. Sipas studimit më të fundit të Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi, rezulton se rreth 60% e grave shqiptare kanë pësuar dhunë të paktën një herë në jetën e tyre. Në çdo drejtori vendore do të ngrihet task force për të hetuar paratë e krimit dhe personat me precedent penal. Drejtori i përgjithshëm i policisë, Aki Çako, ju kërkoi vartësve angazhim maksimal për luftën ndaj palishmërisë dhe dhunës në familje. Policia e shtetit gjatë kësaj vjeshte do të ketë prioritetet e qarta për të qenë efektive ndaj parandalimit të trafikimit të narkotikëve, personave me precedent dhe me makina luksoze, ndërtimeve pa leje dhe dhunës në familje. Gjatë takimit që drejtori i përgjithshëm Aki Çako organizoi dje me drejtuesit vendor, u bëri me dije dhe porositë e kryeministrit për ngritjen e task forces për evidentimin e aseteve kriminale dhe sekuestrimin e tyre. Ngritjen e kësaj strukture Çako e kërkoi që të jetë aktive në çdo drejtori vendore policie. Jeni njohur që të gjithë që të hartohet një plan i detajuar lidhur me gjetjen, identifikimin, saksimin dhe procedimin ndaj aseteve kriminale që posedojnë këta element. Ndaj dhe është domosdoshme që të merren masa për kërkimin, gjetjen dhe vendosjen në sekuestro të gjithë këtyre pasurive. Vjedhja e energjisë, djegja e pyjeve me zjarr dhe ndërtimet pa leje ishte një tjetër prioritet që drejtori i përgjithshëm kërkoi vlerësim maksimal. Kemi përgatitur gjithashtu edhe planin e masave i cili lidhet me monitorimin dhe kontrollin e territorit për çështjen e fenomenit të palishmërisë, ndërtimeve pa leje, prerjes së palishmit të pyjeve. Ky plan duhet të vazhdojë, sikurse thamë me të njëjtin ritëm. Dhuna në familje do duhet të ketë edhe më shumë vëmendje nisur dhe nga ngjarjet e fundit, ku Çako kërkoi të mos neglizhohet asnjë rast. Por që të realizohen këto pika, drejtori i përgjithshëm kërkoi disiplinë në punë, integritet nga punonjësit e policisë dhe identifikimin e goditjen e të inkriminuarve brenda radhave të policisë. Krimi nuk duhet të ketë lidhje me policinë, ndaj Çako paralajmëroi se vettingu do të prek dhe uniformat blu. Një 18 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd si pasojë një aksidenti mëngjesin e sotëm. Ngjarja u shënua në Elbasan, ku një automjet me targa Tirane 7963 ka përplasur 18 vjeçarin gëzim Çilit teksa udhëtonte me një motor. Për pasojë drejtuesi i motorit, 18 vjeçari ka marrë plagë të rënda dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën, po hetohet për të zbuluar rrethanat e aksidentit. Policia e shtetit ka vijuar operacionet masive kundër kultivimit të lëndëve narkotike. 104.2 gram kokain janë sekuestruar në kryeqytet dhe janë vënë pranga 6 persona. Në total të operacioneve nga ajri dhe deti janë sekuestruar 900 kg kanabis dhe janë arrestuar 8 persona. 104.2 gram kokain si dhe 6 arrestuar është bilanci 2 operacioneve të policisë në kryeqytet me qëllim goditjen e shpërndarësve të drogave të forta. Në operacionin e parë të koduar BIS u arrestuan Genci Huta, Denis Yzo, Gentian Dikolarisi dhe Angelin Gega. Në automjetin tip Volkswagen ku udhëtonin 4 të arrestuarit, policia sekuestroi 50.4 gram kokain, ndërsa në operacionin e koduar Tranter u sekuestruan 50 gram kokain, si dhe u vu në pranga Dritan Toska dhe Vladimir Ademi.
Policia e shtetit njofton se operacionet masive janë shtrirë nga grupderdhja e lumit Buna në Shkodër deri në kepin e qefalit Butrint dhe zhvillohen nga toka, deti dhe ajri. Gjatë operacionit janë sekuestruar në total rreth 900 kg kanabis sativa, nga ku 517 kg u zbuluan pranë një banese në fshatin Zhapokik në Memaliaj. Në pranga ra pronari banesës 54 vjeçarin e Imbishani, si dhe nisi procedimi penal për kryeplakun e fshatit. Gjithashtu, policia ka arrestuar edhe 32 persona të cilët ishin shpallur në kërkim. Ka sekuestruar 2 mjete lundruese pa dokumentacion, si dhe 6 armë zjarri dhe 2987 fishek. Një zjarri për masave të mëdha përfshiu me ditën e kësaj të premteje një ish repart ushtarak në Bushat të Shkodrës. Zjarri që dyshohet se është vënë qëllimisht u fuqizua brenda pak minutave për shkak të erës, duke sjellë edhe djegjen e municioneve të mbetura në këtë ish repart. Kjo shkaktoi një seri shpërthimesh, të cilat vijuan për rreth 1 orë gjysmë. Si pasojë e flakëve u dogjën 2 banesa që ndodheshin në maj të Kodrës, pranë ish repartit, aty ku mjeti zjarfikës nuk mundi të ndërhynte, si edhe me 10 rrënj ullinj u dogjën gjithashtu. Forcat zjarfikse shmangën për hapjen e zjarrit tek banesat e tjera të fshatit. Në vendngjarje mbritën edhe efektiv të forcave të armatosura, të cilët janë duke vijuar ndërhyrjen me mjete rrethanore pranë ish repartit, por situata ende nuk është vënë në kontroll pasi era favorizon për hapjen e flakëve. Ish reparti ushtarak prej vitesh ka qenë jashtë funksionit e objekti nuk ishte në ruajtje, pavarësisht se brenda atij kishte municione që kanë qenë në rrezik për jetën e banorëve aty pranë. Pas zgjedhjeve të qershorit, financimi i ekonomisë ka shënuar rritje. Në korrik kreditimi ju rikthye rritjes pas disa muajsh rënje. Të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë se totali kredis arriti në 545 miliard lekë ose 2 miliard lekë më shumë krahasuar me qershorin. Pas individëve dhe bizneset në muajin korrik kanë marrë më shumë ua në banka. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë vjet re një përmirësim i kredis në vend të muajit të fundit. Megjithatë, krahasuar me një vit më parë, kredia mbetet më e ulët me rreth 1%. Vlera totale e kredisë dhënë individëve nga bankat dhe institucionet e tjera financiare ka arritur 173 miliard lekë në rritje, me 4.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë, kredia për biznesin dha shenja gjallërimi gjatë muajit korrik, duke regjistruar një rritje modeste prej 700 milion lekësh. Zgjerimi i portofolit të kredis ndodh për herë të parë që nga muaji shkurt, duke dhënë shpresë për një ecuri më të mirë në gjysmën e dytë të vitit 2017. Tendencën në rritje gjatë muajit korrik e shënuan edhe depozitat të ndikuara kryesisht nga prurjet e emigrantëve në sezonin veror. Kjo rritje kredie ka ardhur menjëherë pas përfundimit të zgjedhjeve të 25 qershorit. Edhe pse një vend me burime të shumta ujore për herë të parë pas shumë vitesh, Shqipëria ka ulur me 72% eksportet dhe ka rritur me 40% importet e energjisë elektrike, duke e thelluar deficitin tregtar për 2017. Arsyet e kësaj performance të dobët janë analizuar në një tjetër raport, atë të sekretarit të Komunitetit të Energjisë, i cili si pritet të marrë edhe masa ndëshkimore ndaj vendit tonë. Bëhet fjalë për sekretariatin. Rëndohet bilanci i energjisë elektrike në vend, situatës së vështirë të 3 mujorit të tretë për shkak të thatësirës, i shtohet edhe 6 mujori i parë i vitit. Të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave tregojnë për një përkeqësim të bilancit në sistemin e energjisë në vend. Të gjithë hidrocentralet publike e private kanë shënuar për gjysmën e parë të vitit 2017 një rënje të ndjeshme të prodhimit të energjisë, që në total arrin në 25.9%. Kjo ulje e prodhimit ka bërë që për këtë periudhë eksportet e energjisë elektrike të bien si asnjëherë më parë me 72% dhe importet në tregun energjetik të rriten me gati 40%. Të dhëna këto të krahasuara me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Përpos bilancit tregtar deficitar për janar-qershor, edhe humbjet në transmetim të energjisë kanë shënuar një rënje ndryshe nga 6 mujorët e viteve të kaluara, po kështu edhe në sistemin e shpërndarjes janë regjistruar humbje krahasuar me vitin e kaluar. E ndërkohë që prodhimi dhe humbjet kanë rezultuar me bilanc negativ, energjia elektrike është përdorur më shumë nga konsumatorët familjar dhe jo familjar.
Arsyet e bilancit negativ të sektorit energjetik i jep një tjetër raport i publikuar pak ditë më parë nga Sekretariati i Komunitetit Energjisë, ku edhe Shqipëria bën pjesë. Në analizën e ekspertëve të sekretariatit, pavarësisht përmirësimit të ligjeve dhe përafrimit të tyre me Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk ka arritur t'i zbatojë ato në praktik. Edhe pse sot vendi ynë ka një model të ri në letër për tregun e energjisë, sipas sekretariatit ka ende çështje që duhet të rishikohen me urgjencë. Kritikat vijojnë edhe ndaj kompanive shtetërore të energjisë si Kesh dhe OST. Sipas sekretariatit, marrëveshja mes dy operatorëve dhe procedurat e prokurimit të energjisë për mbulimin e humbjeve nga operatorët e transmetimit dhe shpërndarjes kanë shkelur ligjin e komunitetit energjisë dhe ligjin kombëtar. Po kështu Shqipërisë si tërhiqet vëmendja edhe për mungesën e harmonizimit të disa ligjeve me direktivat e sekretariatit lidhur me TVSH-n. Nuk është zbatuar asnjë rregull i përcaktuar në direktivë, thuhet në raport, për shmangjen e taksimit të dyfisht, duke çuar kështu në prishje të konkurrencës. Për të gjitha shkeljet, sekretariati paralajmëron marrjen e masave ndaj Shqipërisë. Ministrja e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni vizitoi dje fshatin Pëllumbas, 25 km nga Tirana, i njohur për bukuritë e tij natyrore dhe për një nga shpellat më të bukura në gjithë Ballkanin. Ministria e Zhvillimit Urban në bashkëpunim me USAID ka investuar për ndërtimin e rrugës së re hyrëse, rekonstruksionin e sheshit të fshatit, për ndriçimin, për ngritjen e shumë bujtinave dhe një zyre informacioni për vizitorët. I cilësuar si një nga atraksionet më të bukura ekoturistike në Shqipëri, fshati Pëllumbas, 25 km nga Tirana, ka tashmë një rrugë të re hyrëse të asfaltuar dhe të gjelbëruar, si dhe një qendër tërësisht të transformuar, fal një investimi të financuar nga Fondi i Ministrisë së Zhvillimit Urban, mbështetur nga USAID. I famshëm dhe për një nga shpellat më mbreslënse, që mban të njëjtin emër me fshatin, një monument i rrallë natyror. Pëllumbasi është vizituar gjatë paradites edhe nga Ministri e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni, shoqëruar nga kryebashkiaku Erion Velie, si dhe përfaqësues të USAID dhe trupi diplomatik të vendeve të ulta. Në daljen e saj të fundit publike në postin e Ministres së Zhvillimit Urban, Eglantina Gjermeni falenderoi të gjithë aktorët që dhanë ndihmësën për realizimin e një prej projekteve më ambicioze, që synon ta shndrojë fshatin Pëllumbas në një pikë referimi të turizmit rural. Të gjitha këto ndërhyrje, them, e bëjnë jetën tuaj këtu më të mirë, të gjithëve ju, krijojnë më shumë mundësi punësimi, sjellën më shumë turistë vendaze tuaj, e bëjnë më tërheqëse dhe më të bukur Tiranën tonë, duke eksploruar ne të parët gjithçka që ofrojmë. Projekti financuar nga USAID parashikon veç të tjerash dhe ndërtimin e një numri të madh bujtinash, 4 prej të cilave do të hapin dyert brenda muajit dhjetor 2017. Modeli do të vazhdojë të zhvillohet dhe unë them se unë jam ambasador Hollandës që ne si Shqipëri e kemi bërë zgjedhjen e duhur, turizëm të qëndrueshëm, padyshim. Një falenderim për punën e ministres Gjermeni ka dhënë dhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, që theksoi se fokusi i Bashkisë së Tiranës në 2 vitet e ardhshme do të jetë përmirësimi i infrastrukturës në zonat rurale. Fal kontributit të Tinës, jo vetëm Bashkia e Tiranës ka një plan urbanistik ku dim eksaktësisht se çfarë do të ndodhi në çdo cep të Tiranës. Angazhimi i Bashkisë Tiranës është që në 2 vitet e ardhshme fokusin më të madh ta kemi tek fshat, sepse besoj vetëm kur punohet me të njëjtën cilësi, si në sheshin Skënderbej, si në pazarin e ri, si në Pllumas, si në Krab, vetëm atëherë mund themi që qyteti po ecën me të njëjtën shpejtësi. Mbi 6.000 familje në qytetin e Kukësit prej 2 muajsh nuk marrin ndihmën ekonomike. Shkak është bërë ngërçi në Këshillin Bashkiak pasi nuk mblidhet në mungesë të kuorumit. Kjo situatë ka krijuar shqetësime të mëdha për përfituesit e ndihmës ekonomike. Ngërçi i krijuar në Këshillin Bashkiak të Kukësit ka penalizuar mbi 6.000 familje, pasi prej 2 muajsh ju është ndërprerë ndihma ekonomike. Bojkoti nga këshilltarët ka bërë që mbledhjet të dështojnë për 2 muaj me radhë, si rrjedhojë e mungesës së kuorumit. Kjo situatë është kthyer në një problem shqetësues për shumë familje, të cilët përveç se ndihmës ekonomike nuk kanë të ardhurat të tjera. Vetëm muajin qershor që kemi pasur një ftesë nga Këshilli Bashkiak për të paraqitur për të mbrojtur materialin, për muajin korrik dhe muajin gusht, duke përjashtuar datën e dieshme, që fatkeqësisht përsëri mbledhja dështoi, për arsye përsëri të Këshillit Bashkiak, ne nuk kemi pasur asnjë ftesë. Ju bëj thirrje Këshillit Bashkiak që ne si administratë jemi të gatshëm çdo kohë, në çdo orë, pavarësisht orarit të punës, pavarësisht ditëve të punës, jemi pushim apo jemi në punë, ne jemi të gatshëm që të mbrojmë materialin para organit përkatës. Ata që e vuajnë më shumë këtë situatë janë personat në nevojë në qytetin e Kukësit. Janë të përqetohë rrejt tjirëve bashkisë. 5.000 ka pa punë. Kjo është zvarritja shumë e gjatë, shumë e theksume. Qytetarët po
po zvarritën, po rrinë, po lodhen, po dërmitën, dikush ka, dikush nuk ka. Pa punësi sa dur. A merrni ndihmë ekonomike? 30.000 lekë muj. A e keni marrë këtë 30.000 lekë? Kur të teket? Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë pas bisedës me kolegen tonë Klodiana Lala, vjojmë edhe të tjera zhvillime të ditës. Do ndrojmë temë, do flasim për zjarre, do ndalemi tek zjarri në Tarabosh të Shkodrës, ne do t'idhemi me Senat Nikëshiqin për të marrë të rejat e fundit prej andej, vazhdon prej ditësh zjarri atje dhe është reaktivizuar tashmë. Senat, përshëndetje, si është situata? Po, përshëndetje edhe herë në Shkodra, situata i Shkodrës vazhdon që tjetër është tjerë tashmë edhe me zjarri. Marrin e Taraboshit si ka nisur që prej 3 ditësh në Zogaj dhe më pas është përhapur gjithë andej duke përfshirë dhe Shirokë se duke përkunduar deri në afërsitë antenave të televizioneve për antenave të transmetimit që ndodhen në malin e malit të Taraboshit. Çastën e parë ka ndodhur një incident efektivi i zjarrfiksëve, Zgjeruari është asfiksuar dhe nuk ka mundur që të qëndrojë në këmbë dhe nga asfiksimi ka rëshitur pas metra duke marrë disa dëmtime në trup. Efektivi i rrahit ndodhet në spitalin regional të Shkodrës dhe është fatmirësisht jashtë rreziku për jetën, ndërkohë që transportimi i tij deri në spital është bërë me zjarrfikse si e vetmja në për të treguar dhe për të dhënë ndihmën e parë. Ndërkohë që në Tarabosh është pamundur pakën deri tani ndërhyrja me helikopter për shkak se helikopteri i kompanisë që ka ardhur vazhdimisht në Shkodër edhe gjatë zjarreve të tjera në emergjencë ndodhet në shërbim servisi, pakën kështu është komunikuar emergjencave të Shkodrës, ndërkohë që zjarrfikët dhe ushtrisë vazhdojnë që të ndërhyjnë në mjetet e tyre për ta mbajtur sa më lart zjarrin banesave, por edhe antenave të televizioneve. Në qartë, Senat do të falenderoj se Senat Nikëshiqi me të dhënat e situatës më të fundit nga zjarri në Tarabosh, pranë liçenit të Shkodrës. Besimtarët mysliman kanë kremtuar sot Kurban Bajramin. Në faljen e Tiranës, drejtuesit e komunitetit mysliman përcollën mesazhe paqeje dhe kërkuan vëmendje për të pamundurit. Nuk munguan thirrjet për respekt më të madh ndaj femrës së shqiptare, apel që vjen një ditë pas vrasjes së gjyqtares në kryeqytet. Allahu Akbar. Sheshi Skënderbej mirëpriti këtë mëngjes mira besimtar mysliman të Tiranës për të falur namazin dhe uruar njëri tjetrin për festën e Kurban Bajramit. Në këtë kremtim nuk munguan mesazhet e solidaritetit dhe paqes nga drejtuesit e komunitetit musliman, të cilët rikujtuan besimtarët se feja islame nuk duhet keq përdorur. Në fjalën e tij para besimtarëve, drejtuesi i komunitetit musliman Skënder Bruçaj kërkoi që kjo ditë e gëzuar të shërbejë për të forcuar lidhjet familjare dhe shoqërore, si dhe për t'u gjendur familjeve në nevojë. Të përhapim paqe dhe siguri mes njerëzve dhe jo konflikt dhe përçarje. Të përsjellim shpresë dhe dashuri dhe jo pesimizëm dhe urrëtie. Zoti e bëf Kurban Bajramin fest në zemrat tona, fest në familjet tona, fest ku do mbarë në shoqëri. Zoti e bekof Shqipërinë dhe shqiptarët gëzuar festën e Kurban Bajramit. Besimtarët pasi kryen ritin e përvitshëm, ju drejtuan familjeve të tyre për të bërë kurbanin dhe organizuar drekën e Bajramit. Dita më e bukur për ne muslimanët. Ne do vazhdojmë në për gëzime familjare. Komshi, miq, shok. Një festë shumë mbarësi dhe lumturi në për familje. Si do vazhdoj festa gjatë ditës sotme? Do vazhdoj lumtur, bukurinë për njerëzit, vizita. Ju uroj një ditë të mbarë dhe një vit qoftë një vit sa më i mbarë më mirë. Kjo festë është e mrekullueshme. Të gjithë të jenë të gëzuar për Bajramin. Si emocioni atëhershëm i fitër Bajramit në muajin e Ramazanit. Po sot është pakati më e madhe, si gjithmonë do bëjmë drekën e Bajramit, si çdo traditë tjetër. Ju uroj gjithë shqiptarët të vazhdojnë rrugën e Islamit, të jenë begatshëm kudo që të jenë. Kështu siç e kemi pritur me shumë dashuri, lumturi dhe paqe, ashtu do ta presim edhe së bashku dhe shumë vite të tjera. Gëzuar edhe juve dhe stafi. Edhe pse atmosferë feste, Muftiu i Tiranës Ylli Gurra, nisur nga vrasja e gjyqtares një ditë më parë, apelojnë ndaj qytetarëve dhe besimtarëve që ta duan familjen dhe në veçanti të respektojnë më shumë gjininë femërore. Për te dhe atmosferës fetare, çdo besimtar dhe besimtare duhet të jetë i përqendruar apo të rikthej në memorien e vet, qoftë besimi, qoftë qytetarisë, që
të jemi më respektues, më të paqt, më komunikues, më shpresdhënës ndaj gjithkujt, po në veçanti ndaj gjinisë femërore, ndaj rolit familjes. Pas faljes së Kurban Bayramit, me ndërhyrjen e punonjësve të bashkisë dhe komunitetit musliman, sheshi Skënderbej mori pamjen e zakonshme. Falja e namazit të sotëm është e dyta që besimtarët muslimane kryen në sheshin Skënderbej, por ajo që ra në sy këtë herë ishte fakti që monumenti i heroit kombëtar Skënderbeu ishte mbuluar. Ai nuk shihej nga shumica e besimtarëve në shesh dhe nga shumë pika ku ishin instaluar kamera televizive. Një pankartë e madhe që ishte vendosur në një skel disa metra të lartë uronte Kurban Bayramin, por njëherë shmbulonte statuin e madhe të heroit kombëtar. Nuk dihet i kujt është vendimi apo leja për këtë veprim, por kujtojmë se ai kryhet pikërisht pak ditë pasi qeveria shpalli vitin e Skënderbeut. Megjithëse nuk pati asnjë reagim institucional, nuk munguan reagimet e qytetarëve. Mbulimi i statujës së heroit në një shesh publik të përbashkët për të gjithë shqiptarët e mbar botës ka sjellë reagime të shumta në rrjetet sociale nga njerëz të feve të ndryshme, ku kërkohet respekt për figurën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, i cili është një figurë e gjithpranuar si hero i kombit shqiptar. Kritika dhe sharje për këtë fakt janë drejtuar në Facebook edhe kryeministrit Rama në foton me të cilën uronte Kurban Bayramin. Krerët e politikës kanë uruar besimtarët musliman festën e Kurban Bayramit pas vizitës që bën në selinë e komunitetit musliman të Shqipërisë. Presidenti i Republikës, i pyetur për vrasjen e gjyqtares nga ish-bashkëshorti, tha se do të mbahen qëndrime edhe më të qarta për çështje të tilla dhe do të adresohen problemet brenda familjes. Tradita e urimeve të krerëve të shtetit në selinë e komunitetit musliman ka vazhduar edhe këtë vit. Presidenti i Republikës Ilir Meta teksa uroi besimtarët musliman për festën e Kurban Bayramit, dhe se harmonia dhe dashuria duhet të mbizotërojë. Uroj që kjo ditë të ripërtritje besimi të ndihmoj për të çliruar shpirtrat nga brengat dhe vështirësitë e përditshme dhe ikosisht të japi më shumë forcë dhe besim për të ardhmen. Dhe në këtë ditë sakrificash hyjnore dhe toksore do të uroja për gjithë shoqërinë tonë dhe për gjithë familjet tona më shumë paqe, mirëqenie, harmoni dhe mbi gjitha dashuri për njeriu dhe për njëri tjetrin. Edhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj u përcolli urime besimtarëve musliman për festën e Kurban Bayramit, teksa tha se vitin tjetër besimtarët musliman do ta kremtojnë këtë festë në xhaminë e tyre të re. Nuk është një festë për të shpërndar mish, është një festë për të shpërndar dashuri, për të shpërndar mirësi, për të shpërndar përkujdesje. Vjen mirë që kemi jetur shumë me punët e xhamisë, do të jemi gati për ta hapur vitin tjetër pas një viti. Një ditë për kushtimi dhe zotimi për një shoqëri më të drejtë ka cilësuar festën e Kurban Bayramit, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai tha se kjo duhet të jetë një ditë kujtese për përgjegjësitë e rënda dhe të rënduara të politikës. Lutja ime dhe mendimet e mia janë për një shoqëri më solidare, të zemrës së dhemshur, për një shoqëri me më shumë mundësi. Që jo vetëm ditën e Kurban Bayramit, jo vetëm ditën e festave, por çdo ditë tryezat e shqiptarëve të jenë plot. Prandaj kjo është edhe një ditë për kushtimi, zotimi dhe kujtimi për përgjegjësitë e gjithë secilit, raport me një shoqëri më të drejtë. Selia e komunitetit musliman shqiptar është vizituar nga shumë politikanë, ambasador të huaj të akredituar në Shqipëri, si dhe krerë të besimeve të ndryshme fetare në vend, për të uruar Kurban Bayramin. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj ka festuar ditën e Kurban Bayramit me fëmijët në situatë rruge që marrin shërbime në qendrën sociale për fëmijë tek zogu i parë. Kryebashkiaku garantoi se qyteti i Tiranës ka qendra sociale të mjaftueshme për t'u gjendur pranë njerëzve në nevojë, ndërsa bëri thirrje qytetarëve të mos kultivojnë dhënien e lëmoshës në rrugë, pasi kjo metodë nxit shfrytëzimin e fëmijëve nga tutorët e tyre. Qytetari i parë i Tiranës Erion Veliaj ka zgjedhur ta festojë ditën e Kurban Bayramit me fëmijët në situatë rruge në qendrën sociale pranë bulevardit Zogu i Parë. Si në raste analoge, Veliaj ka shpërndar vetë gatimin e festës, i ndihmuar nga 10 vullnetar që asistojnë falas në qendrat sociale në kryeqytet.
Sot është një ditë e veçantë, një ditë e Bajramit, edhe kjo është arsye pse unë jam bashkuar me gjithë kolegët e bashkisë që këtë punë e bëjnë për ditë në një nga qendrat tona shembullore këtu në bulevardin Zogu i Parë, një qendër e cila çdo ditë mirëpret 10 fëmijë, kryesisht fëmijë në situatë rruge, kryesisht raste shumë të vështira. Kryebashkiaku i bëri thirrje popullatës që t'i jap fund dhënies së lëmoshës, pasi kjo sipas tij nxit shfrytëzimin e fëmijëve nga tutorët e tyre. Rruga nuk është një alternativë, ndaj dhe unë ftoj gjithë qytetarët të bashkëpunojnë me Bashkinë e Tiranës. Duke kultivuar lëmoshën, atëherë po kultivojmë shfrytëzimin që dikush i bën fëmijëve duke i nxjerrë në rrugë. Fëmijët nuk janë bankomat për të cilë paratë tek tutori. Velia i garantoi se Tirana i ka të gjitha kapacitetet për t'u gjendur pranë njerëzve në nevojë. Ne kemi qendra sociale në çdo cep Tiranës, do të thotë që askush në këtë qytet nuk vuan për të ngrënë, ne kemi një alternativë ku jo vetëm ofrohet ushqimi, po ofrohet shërbim, ofrohet terapi, ofrohet këshillim me psikolog. Vetë fëmijët që marrin shërbim në këtë qendër sociale kishin organizuar një koncert me rastin e Kurban Bajramit. Edhe besimtarët mysliman nga të gjitha vendet e Shqipërisë falën namazin e Kurban Bajramit këtë të premte. Besimtarët anemban vendit u lutën për paqe dhe dashuri, harmoni dhe begati ishte mesazhi që ata përçuan për të gjithë shqiptarët. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mira besimtar mysliman në shumë qytete të vendit kanë falur namazin e festës së Kurban Bajramit që në orët e para të mëngjesit. Allahu Akbar. Në Berat, qindra besimtar mysliman kryen ritet fetare në pedonalen e qytetit. Qindra besimtar kanë kryer faljen e namazit në xhamin Ilyas Bej Mirahori në Korç, duke shkëmbyer urime mes njëri tjetrit. Mira besimtar mysliman janë drejtuar xhamisë së qytetit të Durrësit, duke shkëmbyer mesazhet e dashurisë vëllazërore dhe të mirëqenies në çdo familje. Allahu Akbar. Në Elbasan, rreth 3000 besimtar falën namazin në sheshin Gensher. Qindra besimtar mysliman kryen ritet fetare në sheshin kryesor të qytetit të Lushnjës. Në Kukës, besimtarët mysliman u falën në dy xhamit e zonës. Myftiu Islam Hoxha përcolli mesazhet e paqes dhe dashurisë. Pas vizitës në xhamin e Parucës në Shkodër, ministri Bushati përcolli urimet për të gjithë besimtarët. Urimi im dhe urimi jonë me rastin e festës Kurban Bajramit shkon rreth parë për besimtarët musliman. Më shumë mirëqenie, për më shumë marrësinë, është nga ato festa që na bën gjithëve së bashku. Muslimanët tanë mban botës festojnë sot Kurban Bajramin që pason në haxhin, pelegrinazhin vjetor në Mekë. Festa 4 ditore e njohur edhe si festa e sakrificës është njëra prej dy më të rëndësishmeve të fesë islame. Ajo përkujton nga dishmërinë e profetit Ibrahim ose Abraham sipas hebrejve për të sakrifikuar djalin e tij te Zoti. Gjatë kësaj feste është traditë që besimtarët të sakrifikojnë një kafshë. Palestinezët hynë në xhamin Al-Aqsa të Jeruzalemit për lutje, ndërsa Arabia Saudite njoftoi se më shumë se 2.3 milion pelegrinë kishin mbërritur këto ditë në Mekë. Festivali u festua gjithashtu në të gjithë Afrikën me besimtarët në vende të tilla si Somalia dhe Kenya që ndiqnin lutjet masive. Kurban Bajrami u festua edhe në Rusi, ku mira besimtarë musliman u mblodhën për namaz në moskë.